O i lë punin aty ndresu një me shku n'shpi, oj gjon. Që i në bo më shtu? O, hajde, shefi ma i mirë i gjitha kohëna. Hajde, guxhi, guxhi. Qysh, për të shku më shtu? Shka ti? Urime, të të mu, jo. Hajde që të shef. Hajde me ardhë. Qatë? Zgjen shprehje. Ja. Po da, më tha se na shqiptarina, se u më këmë borë, gjë Qu, kthillu. Ez m'ja nis punës. Qu, qu në kom? A e kështu të mi gjeri në erë kështu? E, bënë më serioz, e. Felo maj pucet s'ka. Jo, mi ki ma usin. Edhe mi kri, po, e dje e kum këshirë. Po, dje e kum këshirë. Po, do më thonë, ti s'kemi një dhim të heq. A je martu me? Edhe ki u martu... Më fal, më fal se është praktikant, po të jam e dorë. 2000 euro e ki rrogën, 2500 e ki rrogën, Seriozisht? Për fillon punën, tash ta bjellën i majica, po dërë. Mas si tha edhe kom kry me stomatologji. U, stomatologji. Po shkeve në dhe në banjë, po sa të morë me vjellë. E ku t'vjen ai i madhe tani me mjekër të madhe, me rrë vesh me tonë, se unë s'jam këtë. A kemi ndonjë klient tash? Jo, po shko më dhija i djalit. Këto është mi vaca, a? Po sha zote mirë nga bjerë. Amin. Çka do vajtë, selama? Birë, të të sene bi me i vendës. Nuk bon kështu birë. Hajde që vjen, që vjen gugju gugji, çka do mi thonë? Nga çfarë pagesa? Po dhamë që i kom rejsh, se ti që mi me thonë, 2-3 mijë euro, si çka. Po qysh, s'po mbike. A. A ti? Shije na. Mos harro se shije. Kush atë lëshu që të klim me drejt që A po të pëlqej pi po më duket pi pëlqej se po më Po, mshe. po,